Ju falenderoj koleg. Fillojmë ju lutem me çështjet e rendit të ditës. Projektligji i parë që kemi në diskutim do të jetë projektligji për disa ndryshime në ligjit nr. 61/2012 për akcizat në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar. Ftoj nismëtarin, ministrin e financave, zotin Ervin Metej, që të bëj prezantimin e projektit. Faleminderit zotin Metej. Fjala është për ju, koha është pa kufizim. Faleminderit zonja drejtuese e seancës, nderuar zonja dhe zotrinj deputet. Projektligji që paraqitet sot për shqyrtim vjen për një qëllim specifik, që është heqja e neneve që lidhen me koncesionarin dhe koncesionin e pullave të akcizës nga ligji i akcizave. Duke qenë se ky koncesion përfundon në 31 dhjetor të këtij viti dhe do të kaloj në administrim shtetëror, janë bërë ndryshimet e nevojshme që si koncesionari, ashtu dhe procedurat që lidhen me të, të hiqen ose të riformulohen në ligj. Tashmë theksohet që pullat fiskale janë monopol shtetëror dhe Këshilli i Ministrave do të përcaktojë një person juridik publik të autorizuar për prodhimin dhe shpërndarjen e tyre si dhe elemente sigurisë dhe njësër ndryshimesh të tjera po me të njëjtin qëllim. Në dhjetor të vitit kaluar, pranë Ministrisë së Financave është ngritur i grupi i gjerë pune, përfshirë edhe avokaturën e shtetit për të menaxhuar procesin e daljes. Është përcaktuar menaxher dalje dhe një bord për menaxhimin e këtij procesi, i cili siç e theksova, përfundon në 31 dhjetor të këtij viti dhe nga analiza e akteve ligjore ka lindur e nevojshme të ndërmerren edhe këto ndryshime të ligjit të akcizës, siç e thash, për të hequr koncesionarin dhe procedurat e koncesionarit nga ligji. Do të jetë shtypshkronja e letrave me vlerë, personi juridik publik në pronësi të shtetit, i cili do të realizojë këtë shërbim në të ardhmen, një entitet që e ka pasur të drejtën për ofrimin e këtij shërbimi edhe përpara se të jepej me koncesion. Synimi ynë është që në momentin që ky shërbim kalon në menaxhim shtetëror, të mund të ofrohet me tarifa më të ulta se ato që aplikohen sot, çka besojmë do të jetë lehtësi për komunitetin e biznesit edhe për qytetarët. Në të njëjtën kohë, muajin tjetër, pra në gusht të këtij viti, përfundon koncesioni i markimit të karburanteve dhe ky shërbim kalon tek drejtoria e përgjithshme e doganave, siç e theksova edhe dje, dhe në momentin që koncesioni përfundon, ne kemi vendosur që tarifa e aplikuar nga koncesionari do të hiqet dhe kostot për dhimin e shërbimit do të përballohen nga buxheti i shtetit. Besoj se të dyja këto janë nisma që shkojnë në përfitim të bizneseve dhe qytetarëve në terma të uljes së tarifave dhe veçanërisht për ndryshimet që kemi sot për heqjen e koncesionarit nga ligji i akcizave dhe dispozitat që lidhen me të, ju ftoj që ta miratojmë. Faleminderit. Faleminderit zoti ministër.